Më 12 korrik në orën 20 do të mbahet protesta kombëtare e Partisë Demokratike teksa vjen mbledhja e kryesisë së PD-s. Lidhemi me kolegun Isam Zyraj për të na përcjellë detajet nga kjo mbledhje. Isa, të përshëndes. Sikundër u thatë nga burimet, 12 korriku është vendosur për këtë protest kombëtare të thirrur nga Partia Demokratike. Çfarë detajesh zbulojnë ndoshta dhe nga mbledhja që vjen sikundër tash? 5 muaj pasi opozita ka mbajtur protestën e fundit kombëtare në shkurt të vitit 2024, me datën 12 korrik, kryesia e Partisë Demokratike ka vendosur që në orën 20 të thrasë edhe një protestë kombëtare ku do të ftohen të gjithë opozitarët dhe demokratët për të protestuar pikërisht përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Në fjalën e tij hapse në kryesinë e Partisë Demokratike ka qenë edhe kryetari i kësaj force politike zoti Sali Berisha, i cili ndodhet në arrest në shtëpi prej datës 30 dhjetor të vitit 2023. Kjo mbledhje duhet theksuar që është e para që kur gjykata e apelit vendosi me 11 qershor që të nitë Sali Berisha dhe si kryetar legjitim të Partisë Demokratike dhe simbolet dhe logoja e kësaj partie i kalonin pikërisht Partisë Demokratike që përfaqëson zoti Berisha. Në fjalën e tij të parë zoti Berisha ka bërë një retrospektiv, si këta duke i këshilluar demokratët, antarët i kryesisë dhe strukturat e tjera drejtuese, se tani më bashkimi ka përfunduar dhe i ka dhënë edhe një sinjal për të gjithë ata që deri më sot kanë qenë, nëse mund ta quajmë, të tërhequr për shkak të vulës dhe logos, duke thënë se demokratët e kanë derën e hapur në sedinë e Partisë Demokratike dhe askush nuk duhet t'i shikojë me mëri ose inat të gjithë ata që nuk kanë bashkuar deri më tani, por kanë vendosur të qëndrojnë qoftë tek Partia Demokratike e Lulzim Bashës që ka qenë deri në këto momente. Zoti Berisha ka thënë se tani më është faji i opozitës nëse qeverinë lë për të qeverisur, pra duke thënë se topi tani më ndodhet në fushën e opozitës dhe të Partisë Demokratike. Zoti Berisha ka dhënë sinjale që protesta do të jetë e madhe, duke thënë se Partia Demokratike nuk bën më prova, por këto protesta do të organizohen për të fituar, ndërkohë që ka përsëritur qëndrimin e opozitës që për të shkuar në zgjedhjet e përgjithshme vitin e ardhshme, për paraprakisht duhet që kryeministri i vendit të jap dorëheqje dhe të krijohet një qeveri teknike. Duke sikur kjo do të jetë edhe kërkesa kryesore me datën 12 korrik kur do të protestohet, pra dorëheqja e kryeministrit të vendit zoti Edi Rama, krimi një qeverie teknike e cila do ta çojë vendin në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Ndërkohë, pas këtyre dy vendimeve të rëndësishme, pra do të mblidhet edhe këshilli kombëtar ditën e premte, pasi kryesia ka vendosur për ta thirrur edhe këshillin kombëtar, e cila do të ratifikojë në fakt vendimet e kryesisë që kanë të bëjnë me protestën, por edhe një rezolutë që do të miratohet pak më vonë ditën e sotme nga ana e kryesisë, një rezolutë e cila ende nuk është bërë publike, por nga burimet që kemi mundur të mësojmë ka të bëjë pikërisht me bashkimin e Partisë Demokratike, ku kryesia e partisë do t'i kërkojë të gjithë demokratëve të bashkohen në Partinë Demokratike, jo në emra konkret, por tek flamuri dhe logoja e Partisë Demokratike, pas tani më 3 vitesh përçarje të thellë mes demokratëve dhe krimit e disa kampeve brenda opozitës. Qartë, Isam. Faleminderit për detajet e përcjella drejt për së drejti në studio.